Por, në të dielën me datë 7, Franca pritet të ketë një ndryshim. Dhe ndryshimi do të jetë fitoria e Marine Le Pen, një lidere, pavarësisht se tashmë është Jordan Bardella dietë pozicioni dhe forca e saj brenda partisë, ka pasur lidhje me Moskën. Është akuzuar shumë, është akuzuar në Francë për lidhjet e saj të njerëzve të saj. Juve ju shqetëson një fitore e Marine Le Pen në Francë? We are concerned, we are watching closely. Jemi të shqetësuar, po ndjekim me vëmendje atë që po ndodh në Francë. Ajo është një nga vendet kyçe për ne. Është vendantar i përhershëm i Këshillit të Sigurimit dhe një nga dy kolonat e fuqisë evropiane bashkë me Gjermaninë. Ne kemi dëgjuar disa sinjale pozitive, si nga Le Pen edhe nga Zoti Bardella. Dëgjuam atë që thoshte se nuk mund të lejojmë imperializmin rus të triumfojë. Por nga ana tjetër kemi edhe zonjën Le Pen që tha se nuk do të lejojë që trupat franceze të shkojnë në Ukrainë. Nuk po flas këtu për trupat franceze apo trupat polake apo gjermane, por ngritja e një strukture me trupat të huaje në kufi me Bielorusin për shembull do të na ndihmonte. Nëse Marine Le Pen do të marrë qeverin, ajo do të kuptoj se mbështetja për Ukrainën do të jetë në interes të Francës dhe jo të Rusisë, sepse kontinenti i vjetër ka nevojë për siguri dhe populli francez në një farë mënyre do të pësoj nga Rusia. Franca po humbet pozitën e saj ndërkombëtare dhe shpresoj që kushdo që të fitoj, sepse është politik dhe është e paparashikueshme, atë në Francë do të lëviz në drejtimin e duhur. Dje kanë përfunduar zgjedhjet në një tjetër aleat të madh, duhet thënë të Ukrainës në Britani të Madhe.